rikthyem kështu në studio me dy aktorë shumë të dashur për publikun, Shkelzen Veseli edhe Rifat Smani. Dzeni edhe Dani. Ne mbrëma dhja. Qa përstëti? Që shjeli? Ma mirë. Ma mirë, ardo. Qa ki pas zanë që se konë mirë? Covidi, pandemija dhe. Na kretimi konë me Covid, ka një herë, ka dy herë. Tri herë. Vi që me alda për mdo këtë konë mirë, që se kalon shaj. Që më kalon shaj. Zdia e konë pas ta jo. Jo, a? Zdi sa ke vërtet një virus i ri, që ke dishka i drejezave, që ke dishka i... Jo, i majmunit. Po, mas majmunit ke. A, që të të majmunit i ke dishka? Shumë që dishëm. I bubreti. E pse jeni largu që është opinioni tjetërit? S'folim. Nuk falni, a? E që sa vite s'folni? Që sa ko? Edhe qka është arsia? Ka, që sa vite s'folim. A mo më s'folim. Që sa ko s'folni? Që me ty pëfoli kanë zoi këti. Po. Që një janë një vjetë, diqka me dzenë një këna... Minion një vjetë, s'pat një. Një. Për diqka. Për qka? Shumë kukaj. Për një zhëton, jo jemi, jo jullëti. Në pas për një topin. Për ndryshe. Për kondrazi, po për kondrazi. Janë shumë shoka. Edhe e kaloni një pjesë shumë të madhe dhe bashkë. Që atërgoni pak si një njoftu, si kanë qenë fillimet që... Ku ka qenë momenti, ka qenë një set, apo ku? Jo, a ka qenë mafija të brej loje? Mafija, loje. Që këtë kanë zanë ma mirë. Ja, e kemi një loje që e lujmë që të bajegi do vjetë. Mafija, tjetë loja. Këta ju në mafijasha. Në një më zdonatë mafija. Kur jenë atë lirë, zakonisht për jemi të lirë zdonatë. Zakonisht për jemi të lirë. Dzene, kryve prova të bajegi në kokë. Po, na s'kemi i fajë, se dy teatrët ku punohem janë renovem, su që na ta s'kena... Nuk e di, ka me zgjatë, ba ege. Si janë njësë prej shtatorit, jo? Po, janë njësë si duket, po më duket plani është me vjetë, më s'po zgjatë. E tash këtë na kur thojnë me vjetë... E bjen... Një dekadë. Uhu! A një dekadë, po shpresojnë që... Që e bjen me kumë hinë si gjenerate mesme në teater, muaj me përfundu si gjenerate vjetër pa lujtë i stash. Oke, se e di që teatri kombëtar është tu ndërtu, është teritatri... Po flitët që da një farë renovimi këna me pasë shumë shpetë, po s'dijet a ka fillu, a ka me fillu. Okej. Këna me fillu një shfaqë që ta është me punu me Zana Hoxhën, regjisorën. Po. Po sak nuk dijet renovimi kur, në to është asit kërët projekti. Okej. Se për ma ndronë mbretemen, kalzovin që shini një tu. Unë alo për presë përgjishë. E kom zirë dzenë, a vëjën e lujtë mafia, unë ljojë e ri. Okej. Edhe pi që atëherit e lujmë ljojë që një të vjet. Ma shumë se tri, po për 4 vjetë. A më tarë seriosisht, është loj që e lujmë konstant shumë kupi me atë loj. Është loj që ka njerë përla, unë jenë përla me grunë, shpesh për mafia. A edhe gruja ljuna jo? Edhe u anku të prejnë të mi përloj në mafiave. Po. Qaj the? Qa kemi thonë? Mafia së një loj. Zedhe mafina. Jo, unë e di se dhunë në kokë në aktorë të rina me një kafe që se me promovova shumë. Shumë, shumë. Rinë shumë këta një në gjithë mafia kështë që e është fakt. Po, dhe o loj shumë e mirë dhe aktorit i njëmonë shumë. E, kështu që aty jena një uftu unë. Pe atë është një se një prisha së njënë. E pëse s'ka ndimu ty? Si aktora? Po. Unë thash aktore. Këni nivel ma një është elita. Unë thash... Kjo është elita, në aktore. Unë thash i ka një mu aktore, unë s'folla për veti. Unë jam... Aktore, vetë tjerë. Unë jam tjetër nivel, tjetër kategori. Okej, do me thonë me projekte me teatr s'ka që tash njëra, po? S'pa e anisëshit prej të shtatorit. Jo, si duket jo. Nëse gjena ambjendi kun tjetër që më thanë që po... Me sigurit dishka ka mu improvizu, jo kështu me majtë repertuarën e regullë, që është edhe me legjë, gjash faqë, s'kena madhe, kështu s'mundet me atë kapacitet, po diçka kena me punu në dikon, kemi mu zhvendos, nuk e di sa këtë hala. Prizren Fest, që është keni kalu? O, fantazi, një shumë miru, kone disuni. Hajtë, rëgona një pak se nësë kemi ujtë me qenë, që është ka qenë atmosfera. Unë kom qenë vështë një natë, kur ka qenë hapja, kështu Jo, ku m'kallë zhukë. Po, që atër pat mungu kjo këtu? Po, m'duke si e konë. Jo, jo, po, jënë foto, fakte. Aha. Mirë ka qena. Realisht në di pritëshmëri tonë, kënë edicionet e pare, zakonisht do festivali edhe kërrejnë me njerë që kanë fillu me bu festivali, krejtë kalzojnë do peripeti që i kanë fillimet e në shumë të fështira. E vërtet. Pos budgetit, gjithë shka në organizem, së mund shmi parashiku se anë që mundën me të ndodhë, një qënë të lashe.
po nuk e di, na ka shku mirë, fal njerëzve që na kanë ndihmu pa ndaj kusht, domethënë se puna e Rifatit e puna shumë kolegëve të tjerë që kanë ardhur na ndihmu, ka shku bajagë mirë, mbi prishmëri ka qenë. Po a ka pas vështirësi kështu me qenë se u kon ambient hapun, qysh e kanë prit publiku se publiku, është që po, kena shfaqje na shumë shpesh në ambient hapun. E vërtet. Për sa ta publiku ka prit mirë, jam çudit për shkak që për Prizrenin është pak rrisi, Prizreni e ka teatrin e vet, po është pak rrisi në kurski edhe marketingu ka lëzu që cila shfaqje ku është. Une kisha frikë që ka shfaqje në do muze që janë që nuk e di njerëzia, atho që më s'kina me pas publik. Oh. Për që di, gjdo shfaqje, gjdo ambient ka qenë, kështu full. Për ndryshë, unë kom nejtë një javë prezent për herë të parë. Një javë ditë. Një javë ditë kom nejtë. Për herë të parë. Ma shumë viteve. Ti e i Suarekës, a i Prizrenit? E i Prizrenit, ja. Okay. Prizrenit? Kur të reti? Kur të reti? E për... E për herë të barë që dronë vë një atë, në repata. Ma shumë viteve. Okay. Kur, se kur kom prova në Prizren, te otër, se punoj atje, zakonisht u thoj. Leviz, po. Po, u thoj, bomi kolegë, grupë bashkë, sa në u thoj, por një ovë ditë kështu me netë, më njëzë dhe i mëromi, më shku me flenë shpi, më që... Ska ndohë asë njëra? Do me thonë pas ka qenë mirë. A kështë normali? Po, mirë, interesant, mirë, mirë. Në të shpisë vetë, nuk kanë falenderu. A po, a da e dhe e pyta. Po, be, i gore. A da e dhe punisht puzore. A i provut koktelat? Hajde, pini pak. Hajde, gëzuar. Pije, pije, pije pak. Hajde, gëzuar. Kush i ka boha, mu i me dit? Unë. I nëllë, da më se pini, se i nëllë. Keni pushu, keni shku në detja, s'keni pas koha. Me s'kën pas koha. S'ke pas koha. Edhe s'kën pas pare. As para, as koha. Jo, jo, se krejt që akën pas pare të kursime, ku marrë gjumë festival. S'pe thonë për mua në ku, po me ka dukë si më kënë dit. E unë e vesh për pare. E mira që fëmijët edhe gruja kanë kry, kanë shku. E unë... Ajë të vitin tjetër. Po, vitin tjetër, vitin tjetër ka me qenë festivali, kështu që... Jo, për shfridzoj rastin, kështu e pash të dhonat e komunës Prizrenit, kështu që përdu me shfridzu rastin me falenderu kryetarën e komunës, shacirtotën, përshkak që e pash e ka bo planin 3 vjeqarë, si linë bugjetore, Prizren Festi e ka linë bugjetore edhe për të dejnë vitin 2025. Me bugjet, bajak i matë rritën sa që ka qenë tash. Shumë mirë. Shumë mirë. Shpresojmë që kemi shku ndeti. Vitin arshëm po. Okay. Vitin arshëm po. Vitin arshëm po. Unë ndeti s'kom shku se pak për pare. Edhe pak më ka... Tatë Prizrenit bre. Jo, kom një qikë të vogël më ka lindë. Oh. Të isha me munu rruga tja, rruga do. Hana, ta përshëndesim, hana, po. Se kur rritët në është të më në përshëndesim, se më është e shë, në një hebë një tubë. E dhe tash më s'nisë në deti me hanën, tash e pak verën e parë me to pashku në detin, ja. Okej, okay, tregom pak për hanën, si po ndjerësh. Po mirë, interesant. Tregom pak për emocionin e parë, ndërshëta, kur e rrdi njëtë, e deri tash. Po, s'pe di valoj, veç më thëshin këto mi me pas fëmi. E nuk e kom ditë disa... U ju patatek shumë, në përndryshë. Ma përkët zinë i bërë. Unë njerëzve të tifna. Si ti shoshi dy qifte janë vërë bashkë, fmi. Martuaj, fmi. Zotit ta qënë. Të gëllë të kejtë. Dhe me thonë, që ashtu e ke këshilu, apo ti për fmi. Edhe mirë, sa në shumë mirë. Edhe jo më gëzu shumë për qikë. Okej. Nuk kom patë qef qikë. Emrin kush? Emrin jam vëllon vetë, ha. Okej. Se thëjsha, emrin ma të bukur se Hans ka, kështu që se më zëmë patë qika jam. E ki tre fëmija, po? Po, dhe që tash tre. Dhe dhe që tash, dhe dhe. Po, tre. Dhe në momentin që po vlasë. Momentalisht. Një djallë dhe një vajzë. Jo, një djallë dhe dy vajzë. Dy vajzë, okej. Që shi ka nëmra të ta? Djallë e ka Anuar, vajzë e ka Dua, dhe vajzë e vogël e ka Iris. A të ka përngjash, këtë gjenë? Në karakter, pak në personalitet, apo mundesh me vrejtë? Djallim ka përngjash, ma shumë edhe si duke, edhe okay. si karakter, nuk e di, kombinim, dishu, që janë fëmit, ka njerë i përngjajnë grusë edhe fizikisht me vjerë, ka njerë në do gjesë, do që për të përngjajnë ty. A janë të lidhur me ty shumë? Nona thot që krejtë fëmit përngjajnë me mu, po zdo me thonë që janë të lidhur shumë? Me zvetë, jo. Me ty? Me mu po, me mu po, qikat ma shumë se sa djale. Si gjithë mora. Djale me qikën, do më thonë lugë, janë prej ditës po, kur ka le qika, deri tash edhe kjo vazhdanë, do më thonë lugë me zveti. Po ndrojshin fmitë, dy dite para grus, ma një mas një dy dite tyko të më qonë. Dhe qa që madhë po jemë. Për 5 muja sa i ka. 5 muja ka bo, dy të ka njësë po më lykë. Një muj, kështo një muj. Për ndryshe, telefonata që ka pas mas shumë ti ndoshta klikime, është Lulzim Bucolli kur t'ka të firë ty në telefon. Zoti e vroft.
që i bëm thirë mu njeri. Qysh bre njeri, qote? Cile ka qenë mendimi parë kur është ndalë telefonin dhe ke kuptu që ke qenë live? Qa ke mendu? Jo, qëre, ajo është spontane, unë nuk e kom ditu në raport me Lulin e kom qashtu. E kom dushme. Kur e thiri Lulin nga taj... Qështu janë njësë më më shohë gjithmonë, apëdin, se okay. Kemi një fa raporti pak, kena punu në bajgi do vjetë bashkë. A ja këthejmë Lulit sonte? Ja se se qelë. A je sigur? A e din që e këtua? Po, garantë po më do këtë e din, ku pëdi. Po, të provojë. E pa të provojë. Provojë. Hajde, provojmë 7 telefonate për bëjmë. Hajde. Sa vjetë keni bashkëpunu në serial? 3.5-4, diçka është. Seriali tash s'është për më. Po, Shengeni u nol. A me thira? Po, hajde për të presë. A për afron pak to? Munia, po, te po. Mikrofoni me interko... Me... Bravo, bre, zjarë. Loud speaker. Edhe e dita që për 2 minuta fillon. Shë pak, zërin. Ja, kam shu, po. Se qelë. Hajde. Ja, për kjo nese para dite kur qohet më nxez me shku në punë, në gjasht... Se përthu në gjom është ta? Jo, po ku me ditë. Okej. Okay. Sve që lajtë, se përsoj telefonon ndërko. Okej, okay, a përkisi zave... dikon? Dikon? Po. Kam përna thirë shka gjanë. Albin Kurtin, dhe? Albin Kurtin. A shtë dhja mi thirë shushnin? Po, do së të ngush, që rrime ta përdi. Po, e sa ka numrin, se e kom formatizu telefonin. Aha. Kom formatizu. Ja, numrin nga. Po, më do këtë Nëse e di me kësha thirë, s'u boja i gori, me kësha thirë. Me pas numre dhe na e këshim thirë. Po dikon që e ki numre. Që betim një dozë të dytë bashkë e kemi. Hajde. Hajde. Vesil. Na mori mendja. Me u mësë me qelë dhe kjo nësë pas në dozë të njëtë. Ekstrem dhe. Që se qelë dhe kjo nësë pas në asë një dost. Dhe më sfolti me mu. A përën kjo halo me ju pa jo? Veselja? Po. Po me kënë kam me nejti shkej. Pa i tash ka bo femën që ata për të vesin e kjo. Shumë a pak është karën kidri. Shumë pak e a di fort e jena do e zajbot. Ja s'pe qelë. Se e një të ngujt? Po a njerë, ja desja martë uvër. Krezene, e provën te, Veselin? Po. Hajde. Me bo më ta qelë, t'ju nësi shkruj më kurv një, të di dhe me thonë, ajo qelë një mu, sa t'ka ymër. Ajo gjallis. Hajde. Vesel kur ti ishaj. Hajde. Shumë e mje kohë. Ljoto mos mi ju lajmru. I lajmru, ti se i tutët. Aso është ka hen lidhe. A, mirë, tash? Dhe qelbi, mami. Dhe qelbi, se dhe me këmuz ma qelbi. S'pja u dojka me telefonata, s'pja. E Vlad, që po ban? Ku jelës? Banjës. A mos mund është dhej pëtën kurrisja e përmenëm shumë emë një shti ka fiqit. Një 100 euro për lusht kam sem shumë keqë. Po më ne, hajde në shprejtë. Se të lina? Për sa vjen? Ko të shte? A ma e i lirë? Që t'jo për shi i lirë, në të gjitharë të ti, që ka dhe në kërnohë? Ma shë një gjysë ure. I pjallë për mund një 50. Hajde, merë edhe 50 për i fatin. Hajde, në rikogja. Zdëpo. Fire thuqe në live se qysh janë dalje. Me rëndësi bo në pari për deti ti dzenë kështu. 150. 50, vëshë më ngujta pak. Po dhe deti që në gjithë. Muhtë edhe të një që. Hajde edhe njerë. Ja, ja, s'pi kalëzoj tash, se i shkruj, i kalëzoj që ke live. A mi thonë, a? I kam dy fjallë me Veselin. A po, a? Po. Op. Thuj pisi ki bo femës kina po mu. Qashtu diçka? Diçka. Se prita që pull qashtu. Ko me kritiku. Gjoja. Po si zakonisht. Mund është mi kalëzut është që e live? Ale. O Veselin jemi live, shpit. Qysh?
Live jemi në emision, o Luq. Po. Qëto 150 euro në klikime i marim, në këtejnë. Që mi jep mu. Më të zhida fërë për fështë qa u bo. Më stajnin. Ma jep lut në email telefonin. Që shpendi. Vesel, për shëndetje. Për shëndetje. Shpend lipa në telefon. Nuk e ditë që se brida në pëtje e kësan. Qështo kur zvjen në studje, Vesel? Po të është në abo me gru, me smi, me në po këm vakt, mo. Të rëmë pak që shpëhala na, që shpëtraj të një takove të rëndë. Të është, ka zë në studje. Kur për la vjen? Ka zë, në e vjetë. Kështë në kohë hiqë, e bu me gru. E, për që është të sepse për shkëzeni ke pasë, më ardhë për që? Ne, për që, ali, ma këtë ngujë sa zinë. E ke meritu vëlla Vesel, se s'na ke ardhë. Më kushtoj 150 euro që s'ko marrë në 100 euro. Ej, falim derit shumë, edhe të prejsim studio, ha? Ate, falim derit. Falim derit shumë, tungë tungë. A ju e pas të tirë Veselit, me s'kohë Veselit tirë dhe fokë. Jo. Na Veselit kemi dashë me të dashërën e ti. Aha, okej. Edhe, e, në lej. Me të dashë, po që di se me të dashërën ishtë dashë marë. E, po. Pse keni vendosë mu bo aktor? Hini kjo me këto pyte. Po, bashkë po më interesanë kështo. A dhe në qysh? Se ka njësër gjithë shka? Unë e më kohë në shkollë të mesme, në shkollë të muzikës. Po. Lulzim Guhelli, në atë kohë s'ka qenë aktiv teatre, Lulzim Guhelli pa diplomu, dhe punoj kemi një kafeteri shumë të mirë afër shkollës muzikës. Po. Edhe unë vazhdimisht kërë shkëshem e pi kafe, shkojshan qatë kafe që kërë ishke Lulli. Lulli për shkak cilës që e konë Prizren, Lulli është djala shumë mirë. Krejt Lulli në dojmë, edhe Lulli është shumë i sjellshëm edhe. Dëshirën për aktrim e kam prej sjelljes Lulzim Guhellit, edhe i kum thonë edhe Lullit ma herë. Okay. Do me thonë, ma ka shtin qef profesionin, aj si individ pa e njoftë, realishtu në skenën, ose nuk isha pa në ajë shumë shpoqe, shumë pak, ajë shpoqe të fëmive, dishka, po dëshirën për mes Lulzim Guhellit, unë e kam për mu bo aktor. Ta shumë pishman? Unë do mu bo aktor, si Lulzim Guhellit. Sot është pishman, po s'ka lidhje. Si e pak pishman, ja. Si e pishman, apo? Rifat? Unë edhe njerë të najtë, e më koni vogël, në fillorë, diçka shkoj rryma, të shkoj ke rryma. Që aty, patartë. Më së bjën të shmendin me ndru. Po, shkoj rryma, u po një me e kje. Po, jo, për nuk e di, vesh. Oke, i shala së bjën të shme ndru profesionin. Ka, se për në shkën rrima a vetë. Ka ardhur si spontan, si me një ofertë të besojnë fillim? Jo, veç tu e për cilë, unë jem konë shumë i vogër, ku më ka që babi me pas, dy ose tri shfaqët e para, më bërëzën e më bërë 2007-2008. Okay. Që ka lujtë Zeni. Geri, po, Zeni ka lujtë. To Geri një shmojtë, i ma donë të adolfin që keni lujtë, që ato shfaqë e bata pa. Okay. Atër e në konë për shfaqëve matë mira që pa të mbu në për të ato qytetë. Pivjen e natë në ka dhu që më ka e do, më ka po. Kynin qef? Si, lullin kë. Po, dhe qashtu. Për në dyshe hala biletat, atër në dy shfaqëve i rujt i gunë shpi. Për një me. I rujt se... A i keni rap pishman e herë? Jo. Ose a e keni pas ato momente kriz? Kjo e mjelda, mundohet për veti i ka rapi shmanë edhe kejt aktor t'i pyt në studio. Jo, po shumit e aktorve kështu i ka ndo kriza që thonë ashtu. Jo, unë për veti, për shemull, kër e kry një proces shfaqes, e lodhë mi qdo dit të punu, ka 4-5 orë, 7 orë në ditë për ova, ma ne kër kryet gjithshka, ki gjithshka si me prej me... Po. Ma ne je i lirë 2 mujë ditë, 3 mujë ditë. E që kjo pak është një fazë brastine, zinë është lejuve matë vjetër, nuk e kini për... Nuk e kini... Pesa me tonë vesejë, Lingi. Mas i vesejë, s'ka mujtë marë. Da, e bërë shumë, se mu më thot i vjetër. Veselja? Po, gjeneratat ma... Ma, gjenerata ma... E, i bjëm, fa ndjerit shumë që kemë qenë. Fa ndjerit që na keni pëtu shumë u knatë. Shumë u knatë. Da një projekt që avim me përmend, s'fata? Jo, nuk ka. Jo, nuk ka. Një projekt e këna prushtu të ju në të shtash, po prej si me e kalëzumë. Përveç ati. Në që dojnë drejtove të këshyrë. Oke, urojmë që të realizot. Falim deri shumë që ishit studio. Shumë falim deri. Falim deri shumë. Falim deri shumë. Ne kemi pak marketing dhe këthejemi bashkë me email dhe përpëndojmë emisionin.